arkitekti që patëm nderin ta kishim sot është arkitekti cila gjithë bota vjen në radh për ta pasur. Ku sa vati këto? Ku më arkitekti më emri si teshtim kani, pjetke? O zotri, dijo, atëre që nga koha e Romës, që nga koha e Romës, të them edhe një gjë që mbase nuk e di, unë nuk e ta dish, që nga koha e Romës, e deri më sot, urbanistët dhe arkitektët më të mirë në botë, janë italianët, dhe zogu ishte burri mençur. Tha, ju zotri njeni të zot për këtë punë, e ja më bëni një urbanizim të qëndrës, më bëni ca institucione, dhe nuk i ka bërë fashizmi si që pretendohet, i kanë bërë shqiptarët me parat e tyre, ata kanë bërë koncepti si që bënë bjarkja sot flutrën, dhe është bërë nga taksat e shqiptarve, është bërë nga firmat e ndërtimit shqiptare se kanë bërë fashistët fare. Ska qënë do po lavoro, nuk janë bajtur kuaj në njëherë, aty se mjafton shikosh fotografit e vjetra të salës dhe teatrit dhe aristokracin që hyej me frak. Pra të gjitha këto gjëra, i dashur Erjon, ti bën një gabim të madh, sepse ul vlerën profesionit toni, timit dhe tëndit. Mise, duke trajtuar, duke, jo fare, s'po e personalizojmë. Duke kthyer mitrën e gjithë institucioneve kombëtare profesioniste në Shqipëri, ajo është mitra, ajo godinë ishte mitra. Aty është formuar Fenumri Larmonia, aty është hapur galeria e parë, aty ka filluar Instituti i Lartë i Arteve, sot Akademia e Arteve, aty kanë filluar dhe janë shpërndarë pasaj në institucione tjera. Dhe ti nuk mund të hudhësh në tokë një gjë sepse kryeministri, siç e tha vetë, e kishte vendosur që para 22 vjetësh që dua ta prish, sepse dalim në bolshevizëm si mendësi politike. Tani pushtetin e kam unë dhe bëjmë çfarë dua.